Mirëmbrëma, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili, ftuar i mbrëmjes së sot me është Ilir Meta, kryetari i kuvendit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua, zoti Meta, në këtë fillim të sezonit të ri mediatik. Është kënaqësia ime dhe që të jem me televizionistët tuaj. Faleminderit që pranuat ta hapim bashkë thuajse këtë sezon si një nga lojtarët më të mirë të shahut në politikën shqiptare. Frymëzohem nga introja e emisionit tonë. Jeni dakord? Frymëzimin e keni zgjedhur vetë. Besoj se jeni dakord edhe ju, ndoshta me këtë. Aq më shumë për faktin që një javë më parë në këtë studio, disa nga analistët më të njohur të shtypit ran dakord të paktën për një gjë, dhe është e vështirë të bien dakord. Për faktin që njeriu i vitit sipas tyre ishte Ilir Meta, dhe nëse do ishte një ide, do ishte konsensusi ideja e vitit. Shikoni një lidhje mes tyre? Ilir Metës dhe konsensusit? Unë shoh një lidhje disa dëshirës shumicës qytetarëve shqiptar për të patur reformë drejtësi, pra mbi 90% ka qenë vazhdimisht me aktin e ndryshimit kushtetues që ishte konsensi, pra e shoh si një domosdoshmëri dhe nuk e shoh detyrimisht lidhur me emrin tim apo me emrin e kujdo tjetër, pra ishte një domosdoshmëri se si duhet bënte detyrën e tij, shpresoj ta kem bërë atë sa kam mundur. Dakord, do na duhet të flasim sërish edhe për konsensusin edhe për rolin e Ilir Metës gjatë intervistës tonë, por pa filluar ende mirë, do doja të dija diçka më shumë për vizitën tuaj në Amerikë, është folur këto ditët e fundit shumë. Vizitat në Amerikë gjatë 2016-s nuk kanë qenë të pakta për ju. Çfarë ndodh? Ka një lloj flirti politik, në një lloj dashurie që nuk e dim? Nuk bëhet fjala për flirt dhe për dashuri, bëhet fjala për vitalizimin e mëtejshëm të një marrëdhënie në radhë parë, do thosha, midis dy vendeve, të një partneriteti dhe alianse strategjike, aq më tepër në kushtet kur ka ndodhur apo ndodh një ndryshim i rëndësishëm, jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por mendoj në të gjithë botën me zgjedhjen e presidentit të ri Trump. Dhe natyrisht është një vizitë që synon për të takuar shumë nga drejtuesit e Kongresit dhe të Senatit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, një pjesë e cilë janë rizgjedhur apo janë zgjedhur për të parë në postet drejtuese, por edhe për të falenderuar zyrtarët lartë të administratës aktuale me cilët kemi bashkëpunuar dhe natyrisht edhe për të zhvilluar kontakte me zyrtarët administratës arshme në vijim të një raporti të konsoliduar, do të thosha, jo vetëm midis dy vendeve, por edhe në raportin tim me Shtetet Bashkuara të Amerikës që është shumë i hershëm. Ju jeni përfaqësimi më i lartë sa i takon mazhorancës apo koalicionit qeverisës në këtë ceremoni në Mosgaboj. Qeveria përfaqësohet me një ministër. Mendoni se do ndjeni në siklet, po të kemi parasysh një lloj trashëgimie dyshim për shkak deklaratave të zotit Rama në lidhje me zgjedhjen e Trump? Besoj se ky është një debat i cili është mjaft i tepërt, duke patur
parasysh besoj faktin që marrëdhëniet tona janë strategjike, pra nuk janë marrëdhënie midis individëve. Dhe së dyti, unë jam i bindur që Shqipëria do të vazhdoj të jetë i vendi rëndësishëm për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ky raport edhe institucional, edhe strategjik do të thellohet dhe përforcohet më tej. Për deklaratat e Zotit Rama, mendoni që ishin të nxituara në afat gjatë, do krijojnë ndonjë kosto apo do na duhet presim për gjitha këto? Nuk mendoj se deklaratat krijojnë kosto, për ne është e rëndësishme të demonstrojmë kapacitetet tona për që në partner të aftë të Shtetet të Bashkuara në kohë të reja, sepse duke të kemi dinamika të reja. Zoti Meta, në media... Zoti Trump duke që është larkë stilit burokratik. Po, deri tani e ka dëshmuar, të tashojmë se që do të bëjë në zyrën ovale, mbetet për të parë, është një kuriositet për gjithë botën kjo, apo jo? Por, pa dyshim që ka një stil tjetër. Ju, e besonit, letë ndalim të lasim, kam një panel pyetjesh për Trumpin, po me që jemi këtu po e bëjmë në këtë moment. Ju e besonit zgjedhjen e Trumpit president të Shteteve të Bashkuara? Pa kush në fakt do bastonte në zgjedhjen e tij? Natyrisht që nuk ka qenë e lehtë për të besuar një gjë të tillë, por pas fitores brenda Partisë Republikane, ku ishin emra mjaft të mëdhenj, si Jeb Bushi, apo Cruz, Rubio, Kristi, e kështu me radh, fitore ti a që e lehtë brenda Partisë Republikane, sigurisht që i riste mjaftë mundësit e ti. Fund fare, në Amerikë gjithmonë ka dy kandidatë dhe duket qartë që Amerika kërkonte një ndryshim dhe këtë ndryshim e gjeti tek natyra e zotit Trump. Një natyrë transgresive, agresive me median tradicionale, mund të quajmë në një farë mënyrë apo jo? Më shumë atakoj, sulmoj? E drejtë për drejtë, mendoj. Në faktë, mendoj që zgjedhja e tij dhe fushat amerikane ka sjellë një revolucion në konceptimin e medjave, në relativizimin e supermedjave të cilat mendonin që përcaktonin zgjedhjet, shpeshherë edhe me sondazhe pa vërteta, të fabrikuara, siç edhe doli në këto zgjedhje apo siç ndodhi edhe në referendumin në Britaninë e Madhe. Dhe natyrisht që ndoshta ishte edhe një reagim amerikanëve ndaj kësaj lidhje kaq të fortë medias me botën financiare të cilat kërkojnë të imponojnë në zgjedhjet të caktuara dhe në këtë rast padyshim që kjo do sjellë edhe një konceptim të ri për rolin e mediave dhe për raportin e tyre me të vërtetën dhe me qytetarët. Pa diskutim një moment reflektimi edhe për mediat. Dhe me që jemi te mediat, Birn në mos gaboj ka në një shkrim, në një publikim, sipas një investigimi të tij, deklaron që LSI-a ka paguar për praninë tuaj në ceremoni. Ka diçka të vërtetë? Nuk dëshiroj të një kompani lobimi sipas Birnit. Nuk dëshiroj të merrem me mediat e Soros apo pranë Sorosit. Për këtë nuk jam duke investiguar, por Lvizja Selisë Pritegrim ka qenë dhe vetë gjithë një forcë mjaft transparente, që respekton ligjet shqiptare në ratë parë, dhe ato amerikane dhe europiane, dhe pa dyshim kushdo është i lejuar që të thelloj mëtej investigimet në këtë drejtim. Ok, do të lasim pra për Trumpin në reflektimin në rajon, në Shqipëri, gjithashtu edhe lidhur me ngjarjet e fundit në Kosovë, por do e fillojnë të flisim pak për shtëpinë tonë politike. Reforma zgjedhore duke se ka përfshirë politikën në polemika ditët e fundit, OSBE-ja ka kundërshtuar mundësinë e aplikimit në zgjedhjet 2017-s të listave të hapura, që ka qenë një propozim i LSI-s, po kështu ka hedhur poshtë edhe disa prej propozimeve të opozitës. Po qëndrojmë tek e para, nuk pranojnë listat e hapura me një argumentim caktuar që nuk ka kohë për thellimin në reformë e tjerë. Keni një qëndrim për këtë?
Nuk dëshiroj të bëj debat në nivel ekspertësh dhe teknikësh me OSBE-n. Ne kemi qenë për listat e hapura Silvizës së Elizës Pritegrim që në vitin 2008. Dhe mendojmë që një nga fatkesit e sistemit tonë është ky sistem zgjedhor, që praktikisht kufizon mundësinë e zgjedhjeve, ku jep shqiptare më shumë mundësi të votojnë se sa të zgjedhin. Pasi zgjedhjet kryesisht i imponojnë partitë dhe drejtuesit e tyre. Dhe për qytetarët ka shumë pak vend. Aq më tepër një vend ku nuk ka traditë për të bërë primare të brenda partisë, natyrisht që kjo bën edhe më shqetësuese mundësinë, aftësinë dhe vullnetin e qytetarëve për të bërë zgjedhjet që ata duan, midis partive apo brenda edhe një partie. Megjithatë, ne kemi pranuar së Beodirin si arbitër për zgjedhjet dhe është qartë që reforma zgjedhore duhet të kishte përfunduar prekohësh. Kemi kaluar gjitha limitet. Pipongu këtu nuk është shumë i rëndësishëm. Një përgjegjës duhet të ketë. Kujt është përgjegjësia sipas jush? E të dyja partive kryesore? Nuk të shiroj këtu të bëj gjyqtarin, po pa dyshim që edhe opozita ka patur mundësi të ishte më insistuese për i kohë të gjatë për të përqendruar në disa nga çështjet që të prekupojnë më shumë. Megjithatë, përsëri ka kohë për të gjetur një mirëkuptim, edhe mbi të gjitha, unë do thosha se standardi zgjedhjeve është më shumë çështje vullnetit të forcave politike për të mos trysnuar votuesit, për të mos trysnuar administratën zgjedhore, për të mos trysnuar median, për të mos trysnuar administratën publike dhe njëkohësisht për të garantuar transparencën e financimit të zgjedhjeve të vetë forcave politike, në mënyrë që të ketë një barazi dhe standarde të njëjta për gjithë. Ju thoni ka kohë, ose Beo Dir thotë që nuk ka kohë në fakt. Ndërkohë nga ana tjetër kemi opozitën që në mungesë të kësaj kohe sipas ose Beo. Kohë ka gjithmonë nëse ka vullnet. Unë nuk po flas për aspektin teknik apo teknologjik, sepse kjo është çështje ekspertëve. Tu flitet për votimin elektronik, është gjë shumë pozitive, pa asnjë diskutim. Mi po me bukra se djetë duke diskutuar për këtë çështjen konferencën e kryetarëve na ikën dritat në kuvendin e Shqipërisë. Mendoni sikur të ikin dritat ditën e zgjedhjeve se çfarë impakti kjo do të ketë. Nuk po e them këtë për të relativizuar kërkesën e opozitës, kjo është një kërkesë shumë e drejtë për të mos harrojmë se në 2013 u vendos që të bëj një proces i tillë pak a shumë në dy qarqet më të mëdha, në Tiranë dhe në Fier, për cilën u bën investimet e dura dhe kjo gjë ishte e pamundur. Kështu që çdo investim teknologjik është mjaft pozitiv nëse ekziston kjo mundësi, po dikush duhet ta japi këtë garanci, dikush duhet ta marrë përsipër, sepse vendi nuk mund të shkojë në një kolaps zgjedhor. Megjithatë, fakti që OSBE ka refuzuar të paktën nga pikpamje teknike për shkak të mungesës së kohës, këtë ndërhyrje që kërkon opozita, kryetari i opozitës Basha ka deklaruar dje bojkot parlamentit, ka folur për shtyrje të datës së zgjedhjeve pas mbledhjes së grupit parlamentar etj. Etj. Spari si kryetari i kuvendit, kur ju dëgjoni bojkot të parlamentit, çfarë qëndrimi keni? Bojkoti nuk është fenomen i ri dhe i padëgjuar në politikën tonë, është për të ardhur keq që kemi ende prezente këtë koncept të gabuar politik. Mendoj se në këtë drejtim përgjegjësia duhet gjetur te klima politike në vend. Opozita ka përgjegjësinë e saj, po natyrisht edhe për vetë të klim, është kjo klim që nxitë mosbesim ndaj institucioneve dhe këto forma ekstreme reagimi, të cilat padyshim që tingëllojnë të papranueshme, aq më tepër për i vend që synon të hap negociatat për antarësim.
edhe shtyrje datës së zgjedhjeve, dhe kjo nuk është një gjë e re në politikën shqiptare. Në Moskaboj, frumzuar nga Tirana në një palë zgjedhjesh lokale, mbasi u mblodhën te presidenti, ish presidenti Mojsiu etj etj. Po, të dëgjosh për shtyrjet e datës së zgjedhjeve që në këtë moment. Është diçka e shëndetshme për këtë proces apo duket sikur ky proces po kompromitohet që tani? E vërteta është sipas mendimit tim që opozita nuk ndihet aftë për të konkuruar në një mënyrë bindse për të fituar zgjedhjet tashme. Dhe dëshira në një mënyrë për të justifikuar një rezultat që nuk e dëshiron, shtyn më shumë veprime të tilla sesa e motivon në një organizim më të fuqishëm në një përgatitje shumë serioze për zgjedhjet e ardhshme, duke dashur gjithmonë të justifikoj një rezultat jo pozitiv. Kjo natyrisht që nuk do të thotë se ato kërkesa që opozita ka të drejta dhe ato standarde që kërkojnë zgjedhjet për të qenë të lira të ndeshme nuk duhen respektuar në mënyrë ekstreme. Përkundrazi, kërkon një vëmendje dhe një kujdes të jashtëzakonshëm nga majoranca, një vetëpërmbajtje, të bile do të thosha ekstreme, për të evituar çdo pretekst që mund t'jepej një opozite dhe diku të dëshpëruar për të shkuar drejt bojkotit, apo për të shkuar drejt veprimeve të tjera ekstreme. Jo që janë të dëshpëruar, por zgjedhjet lira dhe të ndershme opozitat kanë kërkuar gjithmonë. Jo, patjetër, patjetër. Po, edhe kur ju keni qenë në opozitë, edhe Partia Socialiste. Unë mendoj që ishte shumë i qartë i balancuar. Bëra një vlerësim timin për gjendjen e opozitës. Dhe ikosisht e bëra të qartë që kjo nuk e ndalon opozitën dhe nuk i heq të drejtën për të kërkuar standardet më të larta të zgjedhjeve, absolutisht. Por të mos harrojmë 2013, zgjedhjet e vitit 2013, kur Lëvizja Serisë Pritegrim deklaroi do të kalonte në opozitë, ju mbani mend të Partia Demokratike në kundërshtim me kushtetutën, i hoqi përfaqësuesin Lëvizjes Socialiste Pritegrim, përfaqësuesi propozuar nga LSI-ja, sepse ai ishte pa parti normalisht, në KQZ, për të patur shumicën qartë të Komisionit Qendror të zgjedhjeve dhe pastaj veprimi opozitar ishte tjetër, nuk pati një dorëzim, një bojkot, një kapitullim, le të themi, por pati refuzim total, ne po i lëmë të gjithë anëtarët e KQS-s dhe ne do të fitojmë dhe praktikisht ndodhi një fitore dhe një ndryshim shumë i madh. Nuk mund të themi se në atë kohë majoranca e mbetur e Partisë Demokratike u kujdes dhe tregoi vëmendje maksimale për standardet e zgjedhjeve. Megjithatë ka patur një kryetar tjetër në atë kohë, Partia Demokratike dhe zoti Basha sot ndoshta ndjehet legjitim që të kërkoj si kryetar i partie një parti opozitare diçka tjetër. Patjetër, ajo që përmenda, nuk ka ndodhur shumë kohë përpara, ka ndodhur vetëm 3 vjet më parë. Ajo që pra, ka ndodhur, diçka të pasinqert, thoni ju, në këtë kërkes, apo insistim? Jo të pasinqert, por mendoj që duhet jemi më realist. Standardet e zgjedhjeve janë diçka tjetër, por nëse opozita mendon se pa tjetër duhet gjejë një justifikim për zgjedhjet, pavarësisht si do të jetë rezultati i tyre, duke një llosur procesin, kjo është mjaft e gabuar. Pyetja ime ishte kjo në fakt, a do vjeshit në krah të opozitës në këto kërkesa aktuale që ajo ka për reformën zgjedhore, siç u vut në krah për konsensusin e reformës në drejtësi të herë në krah të opozitës për konsensusin e reformën zgjedhore, pasi edhe ky proces është paqë rëndësishëm apo jo? Ne mbështesim çdo gjë që intereson vendit. Vendit intereson dhe vetëm reformë me konsensus në drejtësi, absolutisht asgjë tjetër. Dhe ne u investuam për këtë që nuk investuam se thjesht të gjithë do në të opozita. Por sepse pa opozitën, nuk do kishte reformë në drejtësi, për do kishte një legitimim të një konflikti për i ko shumë të gjatë, asnjë lloj reforme nuk do të kishte këtu. Për një ligj vettingu, që nuk kishte të bënte me kushtetutën, praktikisht,
ne shohim, apo jo, që u vonua reforma për gati 5-6 muaj. Përsa i takon çështjet e tjera, për dekriminalizimin. Ne e mbështesim plotësisht dekriminalizimin. Duket sikur kjo i intereson opozitës, meqense ishte ajo si iniciatore e këtij procesi. Por pavarësisht nga kjo, kjo është gjë që i intereson vendit dhe që i intereson gjithë sistemit tonë politik edhe shoqëror. Njerëz me rekorde kriminale nuk kanë asnjë arsye për të qenë në politik. Dakor, do flasim në mënyrë veçantë për dekriminalizimin. Jo, dakor, po pra dua të them, për zgjedhjet e lira të ndeshme, patjetër. Po nuk mund t'ju them sot, votim elektronik, patjetër, po nëse dikush jep garanci, unë sjap dot garanci. Kush do të jap? Ju jeni majorancë. Do ketë një qeveri e cila herët avon do të garanton dritat në këtë vend, patjetër, patjetër, patjetër. Garancinë në këtë rast ne kemi zgjedhur OSB Odirin si arbitër dhe si vlerësues të standardit të zgjedhjeve. Pra duhet të arrijmë një mirëkuptim dhe një dakordsi për disa çështje. Çdo gjë që është e mundshme për financimin e partive, patjetër. Çdo kërkesë drejt për të penalizuar sa më rënd ata të cilët prekin votën, tentojnë blerjen e saj, patjetër, pra çdo gjë e cila intereson realizimin të standardeve sa më transparente dhe sa më të larta për zgjedhjet lira edhe të ndesh. Nuk ka rëndësi e kërkon opozita, e kërkon Partia Socialiste, e kërkon Partia e Drejtave të Njeriut. Pra nuk duhem parë gjërat që mbështesim këta, mbështesim çështjen. A keni kënaqësi ndaj Partisë Socialiste për faktin që nuk përqafuan idenë listave të hapura që u kërkuat, jeni antar të njëjtit koalicion, duhet ju dëgjonin më shumë. Taulan Balla thot problemi janë kuotat gjinore, kryeministri në intervistën që ka patur këtu ka folur për vështirësi teknike, ju keni shumë vite që e kërkoni, a kishte ardhur momenti që ndoshta të negocionit fort për këtë? Ne kemi kërkuar nga viti 2008 dhe do vazhdojmë ta kërkojmë të drejtë që shqiptarët kenë mundësi të zgjedhin dhe jo vetëm të votojnë. Natyrisht që ne në mënyrë të njashme nuk mund të garantojmë të mundësi, kështu që në mbetet të jemi sa më transparent dhe sa më të hapur në mënyrë se si do t'i realizojmë lista televizijës socialiste për integrim, për dhënë shëmbullin tonë në këtë aspekt. Partia Demokratike ka publikuar një memorandum për zgjedhjet lira të ndershme gjatë të ditës së djeshme, të firmosur kryesisht nga partitë opozitare, por edhe nga Zoti Dule dhe burime pranë Partisë Demokratike flasin që do të vazhdojë të firmoset edhe nga partia jashtë koalicionit opozitar brenda koalicionit të qeverisës. A ka patur negociata me ju, me LSI-n për ta firmosur këtë memorandum? Nuk jam në DNI, di që ka patur një lajm publik për këtë takim të kryetarit Partisë Demokratike me disa kryetarë të partive të tjera, është i drejtë të tyre, çdo gjë që është e mundshme për t'u realizuar, ka mbështetjen tonë të plotë, por nuk mund ta bëj këtë vlerësim konkret apo teknik për çdo çështje. Ju do ta firmosni një memorandum të iniciuar nga kryetari i opozitës dhe të firmosur nga shumë partitë të tjera, në fakt kryesisht opozitarë. Unë jam gati të firmos që sot gjithë rekomandimet e OSB Odirit dhe çdo gjë që është e mundshme që të realizohet deri në 18 qershor. A quhet i cënuar procesi që tani zoti procesi zgjedhor, kanë fjalën zoti Meta, nëse opozita që në këtë nisje ka këtë hap, pra ka këtë shqetësim të madh që nuk do të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. A është detyrë e majorancave në përgjithësi ta garantojnë opozitën për këtë gjë? Unë mendoj që opozita duhet jetë më realiste dhe duhet jetë shumë konkrete në mundësinë e realizimit të kërkesave të saj. Qoftë ata e bindin ose be Odirin me ekspertët tyre, teknikët e tyre, që mund të bëhet votimi elektronik, apo numërimi elektronik, dhe ose bëhet diri thot po, dhe merë këtë përgjësi, unë që sot jam dakord për këtë gjë dhe votoj. Në qartë, dhe me qëse jemi të opozita, kërë opozitës Basha ka qënë kategorik kundër indes së një koalicioni me Lëvizjen Socialiste për integrim. Në toja të gjonim Bashkë edhe nëse kemi mundësi dhe ta komentojmë, të më thoni variantin tuaj. Nëse ndatën 31 mars, Meta vjen thotë që i qeverisur gabim për njësine ka Rama, jam gati të bashkojmë me ty që ta përmirsoj gabimin, për gjia shjo. Jo. A
A jeni edhe ju kaq kategorik, zoti Meta? Natyrisht që mua nuk më mbetet gjë tjetër veç se të bashkohem me përgjinën e zotit Basha, vetëm t'i lutem mos e ngrej kaq shumë zërin, sepse edhe më qetë mund ta kishe thënë këtë jon. Pra, edhe ju jeni jo kundër idesë një koalicioni me kreun opozitës? Nuk ka asnjë arsye që ne të bëjmë një koalicion me Partinë Demokratike. Por një datë arsye që dikur e bëtë? Ne bëmë një koalicion basë zgjedeve, rrethanat kanë qenë të qarta, dhe unë jam shumë i bindur sot që i ka qenë një koalicion shumë i drejt për kohën kur u bë, edhe për objektivat që realizohet. Mos harrojmë dy gjëra, liberalizimin e vizave, që ndodhi atëre, dhe që nuk e dim a do ndodhte më vonë. Dhe dyta, mos harrojmë që edhe statusin kandidat, Shqipëria pothuajse e mori, po të ishin votuar në kohë tre ligjet, të cilat u votuan në fund të atij mandati. Pra nuk gjeni një arsye për të qenë në një koalicion para zgjedhore, por mund të gjeni arsye për të qenë në një koalicion pas zgjedhore me Partinë Demokratike. Kuptova mirë apo gabim? Këtë e thatë ju. Besoj se ai që ndoshta kam me kam kuptuar gabim. Po besoj që unë e thash në mënyrë të qartë, është që zoti Basha nuk ka asnjë arsye të bërtajs kaj shumë jo, mund të thotë shumë e qetë me një jo, të gjë, si që po e them unë, jo, po pse të konsumoj energjit pa nevojshme për i qështit thjesht. Dhe ishte më mirë që ndë një derë të hapur, interpretimi im është këtë prapë. Dakor, është interpretimi juaj. Juve që farë mendoni, dhe ishte mirë që të kishte një derë të hapur, si të qoftë? Dhe jo një tonë, ka ishtë fort, me një jo, ka ishtë madhe? Unë mendoj që politika është pasi diskutim mjaftë dinamike dhe shpesh është edhe interesante kur është jo e parashikushme. Ja shiko një rast në fundë e zgjedhjeve në Amerikë. Një parashikushme është vërtet. Dakord, atëherë një derë hapur nuk do i bënte keq askujt, është ideja. Ideja juaj, po. Po. Dhe ime, le ta quajmë kështu. Një jeni shprehur zoti Meta se koalicioni aktual ka potenciale të mëdha. Edhe pse të pashfrytëzuara, a mund të jeni ju lutem më i qartë për çfarë potenciale është të pashfrytëzuara e keni fjala? Po unë besoj se ky është një koalicion që ka arritur disa për objektivet e tij kryesore, por padyshim që gjithnjë ka mundësi për arritje më të dukshme, arritje më të prekshme dhe për përqendrimin e energjive në fushën e arritjeve dhe jo shpesh të debateve panevojshme dhe me opozitën apo ndonjëherë dhe brenda vetvetes. Kur flisim për potencialet pashfrytëzuara brenda koalicionit, për çfarë keni fjalën? Bashkëpunim më të mirë me ju, bashkëpunim më i mirë, idesh më i efektshëm, i koordinimi i mirë, politikash, prioritetesh, projektesh, pa dyshim të honë, gjithmonë. Sa përqind të potencialit tuaj keni shfrytëzuar deri tani, brenda koalicionit? Se kam llogaritur akoma, kur ta llogaris. Në një mesatare. Kan ngel akoma disa muaj, kështu që kur ta llogaris, bashkë me kolektiv misës, mund të bëj llogarit vetëm. Për shkak se nuk keni bërë llogarit, po prisni prillin? Dhe nuk e deklaruat vendimin siç paralajmëruat në dhjetor për koalicionin, për shembull, keni ende llogari brenda koalicionit për të bërë për arritjet brenda jush etj etj? Këto datat që ju vendosni duke interpretuar reagimet të mia apo të profesorëve të tjerë të LSI-s është e drejta juaj. Ne kemi marrëveshje, ne qëndrojmë marrëveshjes, ky koalicion ka ende mjaft punë për të bërë, për të përmirësuar vetveten. Vendi ka shqetësime shumë të mëdha pasaj këto probleme në koalicioneve që kur shkruaj ky koalicion që muajin e parë kanë filluar bastet e kështu me radhë se kur do të prishet e se çfarë do të ndodhi, kështu që këto mua nuk më shqetësojnë, nuk më prekupojnë. Si shpjegoni këto? Për shkak të tilla baste nuk kujtoj të ketë patur në koalicionin tuaj në Berishën. Po, nuk kujtoni se kanë kalu vite, po të ktheheni pas të lexoni gazetat dhe titujt e tyre, përsëri do të shikoni që njëta gjë ka ndodhur, sepse ne kërkojmë të krijojmë lajme të paqëndra. Ju po thoni që nuk ka një ndryshim, edhe pse në dukje mund duket se ka qenë një koalicion më i qëndrueshëm ai në Berishën.
Mendoj që edhe ky koalicion i qëndrueshëm është. Zoti Meta, pse duhet prisim patjetër prillin, është ideja. Ka një kuriozitet publik, jo vetëm politik, në lidhje me fatin e koalicionit parazgjedhor, ku do të bëj pjesë LSI-a, pasi tashmë dihet edhe një lloj teoreme pa vërtetim që ku është LSI-a, aty do shkojë edhe pushteti për shkak të disa llogaritjeve elektorale që bëhen. Pse nuk jeni i qartë për shembull qytetarisë, çfarë do të bëni ju në zgjedhje, ose nëse do dilni vetëm, nëse po shqyrtoni këtë ide? Nuk kemi filluar ende të shqyrtojmë idetë, ne nuk mund të shprehem për diçka që nuk është vendosur, por besoj se diçka doli nga kjo studio që koalicion me Partinë Demokratike nuk do të ketë, dhe këtu kemi konsensus plot me zotin Basha. Po, një konsensus tjetër pas atij të reformës në drejtësi. Dakor, le të shohim se shtohet zoti Rama në lidhje me koalicionin me LSI-n. Aspektet taktike janë të mirë kuptueshme. Për ne s'ka një nevojë taktike që të bëjmë sikur s'duam, që të bëjmë sikur ta shikojmë, që të bëjmë sikur të presim etj. Për LSI-n është kjo nevojë taktike e respektueshme. Por partneriteti strategjik është afat gjatë dhe shkon përtej mandatit tim dhe mandatit të Ilir Medës. Taktik të respektueshme, që ajti kryeministri, faktin që ju herë bëni sikur doni, herë sikur nuk doni, etj. Etj. Keni një koment? Tani unë nuk kam këtu për bërë komente për komentet, me edhe të mund të them që vendimet e Elvizës Socialiste për integrimi takoj vetëm asaj për t'i marrë. Natyrisht të respektueshme të pa respektueshme, ato janë patjetërsueshme kur merren. I takon Ilir Medës të vendosë nëse do të qëndrojë apo do të rimartohet djathtas. Ka qenë deklarata e Ramës diku në shtator që u komentua dhe si një sinjal i parë për hapjen e Partisë Socialiste për të thonë ne jani në koalicion, na jep një përgjigje etj. Etj. Vërtet martesa është institucion i vështirë e thonë të gjithë. Po ju duket sikur nuk po vendosni të martoheni majtas këtë radhë. Absolutisht, martesa është vetëm për Monikën politikave të marrëveshje. Ok, dakor, ne do vazhdojmë flasim për reformën zgjedhore dhe martesat politike, më njëherë mbas hapësirës publicitare. Kemi pjesën e dytë të studios hapur, jemi sot me kryetarin e kuvendit zoti Meta, po flisim për koalicionin e shumëpritur dhe deklaratën e shumëpritur të LSI-së, se nga mendon që të radhë do të shkojë në koalicion. Ju thoni që ende nuk e keni vendosur, po a është një opsion i mundshëm? Ideja që LSI të dalë vetme në zgjedhjet e 2017-s. Për shembull, përpara se të përgjigjeni, Partia Socialiste ose zoti Rama mendon që Partia Socialiste si forca më e madhe e të majtës mund të fitojë vetme. Ndjekim çfarë ka thënë. Nëse do të donim një qeverisje për 4 vjet, në kuptimin jo vetëm fizik të 4 viteve, po dhe në kuptimin e horizontit të ambicieve tona, do të ishim të vetë mjaftueshëm. Mund të dalim vetëm, mund të fitojmë vetëm. Por, është një qeverisje pa frymarrje afatgjatë, sepse reformat duan forcë përfaqësuese. Zoti Rama ka këtë bindje që fiton vetëm. Është gjë shumë e mirë. Edhe padyshim që edhe zoti Rama dhe Partia Socialiste janë sovran në zgjedhjet e tyre, ashtu sikurse është Lëvizja Socialiste për integrim dhe çdo forcë tjetër. Ju po mendoni dilni vetëm për shembull dhe ta lini të fitojë vetëm Partia Socialiste siç mendon zoti Rama që mund të fitojë vetëm? E vetme gjë që pata mundësinë të mendoja dhe që besoj se do të ketë një konsensus edhe në LSI, është që të respektojmë konsensusin me zotin Basha për të mos patur një koalicion me Partinë Demokratike. Për tjera të ka kohë, ka gjëra më të rëndësishme aktualisht.
E kuptoj. Në fakt edhe pjesëtarët e LSI-s, deputetët e LSI-s kanë deklaruar që ndoshta do ishte më mirë që LSI-ja të dilte vetme në zgjedhje, dje një ministër i juaj në një studio tjetër televizive ka evokuar faktin që në disa zgjedhje LSI ka dalë dhe ka konkuruar vetme duke sjellë edhe rezultate të mira në shtëpi dhe duket sikur ka një lloj fryme e cila po lot kuptoi që ju po e mendoni mirë nëse mund të dilni ose jo vetëm në këtë zgjedhje. Edhe pse koalicionet nuk ju favorizojnë, fakt. Dëshiroj ta mbyll të histori duke thënë se LSI do marrë vendim më të mirë në kohën e duhur, pa u imponuar nga askush, përveç se nga interesi i vendit, i stabilitetit të tij, i standardit të zgjedhjeve që duhet arrim, i seriozitetit për zbatimin e procesit të dekriminalizimit që është jetik, edhe për standardin e zgjedhjeve, por edhe për besueshmërinë në zbatimit të reformës në drejtësi dhe natyrisht edhe nisur nga çështjet tjera që janë të rëndësishme për programin e lëvizjes socialiste për integrim dhe për atë që ajo përfaqëson. Kështu që kaq mendoj se është e mjaftueshme. Okej, okay. Meqense kurioziteti është më i madh, unë do vazhdoj të pyes disi për koalicionin, por në një këndvështrim tjetër. Për shembull, a mos vallë pjesë negocimit për koalicionin e ardhshëm zgjedhor që janë edhe negociata normale me spalve politike. Do të jetë zgjedhja e presidentit? Është emri i presidentit një pjesë e negocimit që do të keni nëse do të jeni ose jo me Partinë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme në koalicion? Nuk është çështja më e rëndësishme. Më e rëndësishme është vendi të ketë i president me integritet, në mënyrë që të jetë një përfaqësues i respektuar dhe i gjithpranuar nga të gjithë. Kaq për ne nuk është çështje negocimi, çështja e emrit. Ne një emër që na bind e votojmë, një emër që s'na bind nuk e votojmë. Ju do të kërkoni që ky emër të jetë i LSI-s, i propozuar nga LSI-ja, presidenti i ardhshëm të jetë i LSI-s? Kjo nuk është gjë më e rëndësishme për ne, e rëndësishme është që presidenti i ardhshëm mos jetë kukull askujt. Edhe alati tjetër, duke sikur në koalicion, edhe pse në qeverisi jo, po me gjitha të një koalicion politik, zoti Idrizi, duke se ka ashpërsuar tonet së fundmi, duke ju drejtuar LSI-s, për shumë dhe zonja Doda, kujtoj, ka bërë një deklarat që mund të quajt fort, duke ju bërë thirrje të ndani mendjen edhe ajo, se çfarë do të bëni me koalicionin. Si keni parë të shigjetimet, nevojshme, pa nevojshme, qojnë ujë ku? Unë nuk dëshiroj të komentoj asë reagimet e deputetëve të partive të caktuara, apo qoftë edhe të deputetëve, apo të ministre të caktuar të LSI-së, të cilat në njëherë mund mos qenë korekte nga ana politike. Kështu që thjeshtë më duhet të vë buzën gaz. Me deklaratat e PDU-s? Me gjitha deklaratat ultimative të PDU-s, të LSI-s, gjithve. Edhe LSI-s? Po të gjithve, po. Fakti që ju nuk jeni me gjitha të kategorik sa i takon zgjedhjes tuaj me Partinë Socialiste, si që jeni kategorik me... Jem kategorik për të qëndru marveshjes. Pa. Mund të jemi kategorik për të bëri marveshje jashtë vullnetit të strukturave të forumeve të lëvizjes së listës për integrim? Po strukturat u zgjodhën. Juve keni deklaruar që do ta merrni këtë vendim pas zgjedhjes strukturave. Strukturat u zgjodhën? Natyrisht, por reforma zgjedhore ende nuk ka përfunduar. Pra ka shumë çështje të cilat duhet të zgjidhen. Okej. Okay. Pyetja ime ishte kjo. Ka pak kënaqësi që ju nuk jeni kaq kategorik në vendimin tuaj që në këtë moment keni pak kënaqësi ndaj kryeministrit Rama apo qeverisjes së Rama në përgjithësi? Ende në atë pak kem pak kënaqësi ndaj vetes dhe asnjëherë jemi të kënaqur me atë që arrihet për arsye sepse situata ekonomike, shoqërore në vend gjithnjë lë vend për të kërkuar më shumë. Problemet janë ende të mëdha pavarësisht nga mjaft përmirësime, nga mjaft arritje, sidomos në nivelin makroekonomik. Kështu që kërkesa për ndryshime, për përmirësime është e përhershme jona. Pra nuk keni ndonjë pakënaqësi personale me kryeministrin apo politike se i takon qeverisë? Nuk vetë çështje personale, po të ishte për çështje personale ky koalicion nuk do ishte bërë kurrë. Do të thotë? Dhe thotë që gjykimi gjithmonë është politik.
Si një nga njerëzit më me eksperiencë në politikën shqiptare, një nga lojtarët e shahut më të mirë politik në Shqipëri, sipas mendimit tim, keni qenë kryeministër që në moshën 30 vjeçare, keni punuar me shumë kryeministra, thuajse me të gjithë të tjerët. Çfarë kryeministri është Edi Rama, zoti Meta? Unë jam këtu për të vënë notë aq më tepër që mund të jem subjektiv, pavarësisht nga kahu. Kështu që është kryeministër cili në takon ta vlerësoj në qytetarët shqiptar në radhë parë. Dhe që ne kemi vlerësuar si tillë, duke qenë kryetari partisë më të madhe në vitin 2013, duke i dhënë besim të plotë dhe mbështetje të plotë për të realizuar një program që kemi rënë dakord. A është kryeministri më i mirë me cilin keni bashkëpunuar? Mund të bëjmë një vlerësim të tillë, duke qenë se ju keni qenë në koalicion për shembull? Ne kemi një raport pak të veçantë, vërtet bashkëpunojmë si kryetar të dy forcave politike kryesore, por jemi në një raport tjetër gjithashtu nga institucionale, ai pozicion e kryeministrit, unë jam pozicion e kryetarit të kuvendit, dhe kështu që nuk mund ta shuaj plotësisht kuriozitetin tuaj, duke qenë se kam punuar edhe me kryeministra të tjerë, në raporte të tjera, si kryeministra, apo si zëndës kryeministër, e kështu me radhë. Pra raportet varen nga konteksti, po thoni. Okej, okay, po ju pyesë ndryshe, cili është kabineti më i dobët, për shumëllë, ose që ju keni një vlerësim negativ ka qeveria Rama? Nuk do të hy në vlerësim e tjela, nuk. Takon më. Tasim për më të mirin atëherë, nëse është më e thjeshtë kjo. Ka një kabinet që ju e konsideroni më të mirë për veç atyre të LSI-së? Flasim më pas për këtë. Nuk dëshiroj fare të bëj dallime të tilla. Se ju doni të bëni lajme. Po nga ministrit tuaja, cila ka performuar më mirë sipas jush? Mendoj që të gjitha duhet të përpiqen të vazhdojnë të performojnë më mirë. Cili është bilanci sipas Ilir Metës i 2016-s, i qeverisë në cilin bëni pjesë dhe më pas i LSI-së brenda kësaj qeverie? Bilanci është pozitiv, në disa drejtime, por shumë arritje nuk dolën pa, për arsye se reforma ndërsi shoqëruar në një konflikt tërësisht i panevojshëm dhe i padobishëm. Nëse reforma ndërsi do të ishte zhvilluar një klimë konstruktive, sot reforma do të ishte filluar me kohë të jepte rezultatet e saj, dhe shumë gjëra të bëra me nxitim do të ishin evituar, të cilat mund të kthehen në një problem për zbatimin dhe efektivitetin e reformës në të ardhmen. Dhe së dyti, procesi dekriminalizimit gjithashtu shoqëruar me një retorik konflektuale, shumë nga arritjet e tjera, si thua se ka lëm pak në hije. Me datë, ana më pozitive, është një rekomandim pozitiv i Komisionit Evropian për Shqipërinë, edhe pse ndodhë në një klimja shumë të favorshme në bashkimin e Europian për procesin e zgjerimit. Dhe ky është i proces që ne duhet përpiqemi ta shtyjmë për para me sa më shumë përgjeshmëri, sepse është i proces që jesë në një teren në thonjëzat të minuar. Përra me efton në problemi më i vogël me zgjedhjet dhe ky është i proces që kompromitohet për vitet të tëra. Mjafton një problem tjetër, po themi me zbatimin apo me keq zbatimin e reformës në drejtësi dhe përsëri ky proces mund të kompromitohet për një periudhë gjatë. Pra, kjo është arritja më pozitive që i përmbledh arritjet e tjera të Shqipërisë, por është një arritje e cila duhet trajtuar me shumë kujdes i punat fëmijës. E fëmijës vogël, fëmijës mos e lindur, pasi është thjesht një hap i parë, thoni ju. Dakord, po ju flisni për bilanc pozitiv, kanabizim, dekriminalizim, korrupsion, paftësi, këto janë fjalët me të cilat e kategorizon opozita vitin 2016 për këtë qeveri dhe ju bën edhe ju përgjegjës. Keni një koment për këtë? Komenti im është që opozita për kanabizimin kryesisht u kujtua mas zgjedhjeve të Dibrës, madje edhe para zgjedhjeve nuk foli për këtë çështje as në
Dibër. Natyrisht që këtu ka probleme të rëndësishme dhe mjaftë serioze, cilat përmbliden edhe në raport progresin e Komisionit Europian, dhe sigurisht që këto janë prioritete kryesore për të çuar përpara dhe procesin e hapjes së negociatave. Zoti Meta, në një linjë të përgjithshme, ju mendoni që qytetari shqiptar 2013-s, sot që është 2017, është më mirë apo më keq? Qeveria Rama i ka dhënë mundësi më të mira, më të shumta apo e kundërta? Një vlerësim përgjithshëm dhe më pas doja të pyesja për lësinë në këtë logjikë. U mendoj se situata mund të ishte më mirë dhe pa dyshim që nuk ka asnjë diskutim që në raport me vitin 2013 situata është shumë pozitive. Vitin 2013 situata financiare e vendit ishte jashtëzakonisht e vështirë dhe paparashikueshme. Sot është shumë e qëndrueshme dhe padyshim edhe rritja ekonomike e vendit është e qëndrueshme dhe pozitive, por absolutisht që mund dhe duhet ishte më mirë. Mund dhe duhet ishte më mirë, po plani juaj punësimit, kjo është premtimi elektoral i LSI-s i drejt për drejt, më i qarti i 2013-s, i punuari më drejt për drejt me elektoratin. Mendoni që zgjedhjet po vinë afër, keni një bilancë pozitiv si LSI në lidhje me premtimet tuaja elektorale? Ko do të kemi, sigurisht të shqyrton? Ne mendojmë që do të kemi ko, objektivat tona pa dyshim që kanë qenë shumë më realiste. Dhe sa ju ka ndihmuar aleati juaj kryesor, ose sa ju është gjendur në këtë ide tuaj? Ne mendojmë që ka ende mjaft ide të pa shfrytzuara, të cilat LSI-ja do t'i bëjë të qarta. Zoti Meta, okay, kalem në një çështje tjetër që ka të bëjë me rikthimin kuvend të ligjit të mbetjeve. Majoranca e ka miratuar atë, presidenti e dekretoi rishqyrtimin e këtij ligji në kuvend. Firma e presidentit mban datën 14 tetor. 4 muaj që ky dekret nuk votohet në kuvend. A ka një arsye për këtë gjë? Cili është vendimi që ka marrë majoranca në lidhje me këtë gjë? Se kemi vendim të qartë për të prirë të majorancës, por qëndrimi i im për këtë çështje është që miratimi i çdo ligji të tillë duhet të ketë konsensus të shoqërisë civile. Pra nuk duhet shoqërohet me një konflikt publik, aq më tepër në një situatë të tillë kur i do të merrte për masa të mëdha edhe për shkak të interesit të opozitës për ta politizuar në prag të zgjedhjeve. Por nuk është thjesht shqetësimi i zgjedhjeve, por është edhe shqetësimi i imazhit të vendit, si i vend i cili ka prioritet turizmin dhe i cili po promovohet gjerësisht edhe nga mediat ndërkombëtare si një destinacion i preferuar. Pra nuk po kalon në kuvend pasi ju po prisni që të ketë konsensus në lidhje me këtë ligj? Po besoj se dhash një përgjigje. Kjo është ideja. Okej. Ju keni deklaruar se kriminalizimi dhe si pasoj edhe dekriminalizimi nuk është një problem i LSI-s, por faktet mund të themi që treguan disi kokforta, treguan diçka tjetër. Cili është ndryshimi për deputetin tuaj, Zoti Meta? Sigurisht që nuk është një problem i LSI-s, për arsye se Lëvizja Socialiste për Integrim e ka votuar me bindje të plot këtë ligj, e mbështet 100%. Dhe thjesht për ata të cilët preken nga ky ligj që mund të jenë anëtar të PS-s apo Partisë Demokratike, partive të tjera, po edhe të LSI-s. Lëvizja Socialiste për Integrim ka bërë një kujdes maksimal në zgjedhjet vendore, kur ky ligj ishte në fuqi, për të marrë garancitë të duhura nga të gjithë kandidatët, në mënyrë që ata të mos kishin asnjë problem dhe besojmë se kjo ka qenë një mas mjaft serioze dhe rëndësishme dhe ka rezultuar efikase, LSI-ja nuk pati asnjë problem.
Përse të akonë deputetve? Përse i deputet ka patur i problem? Kjo është qështje etike, nuk është qështje e Lëvizje Socialiste për Integrim. Lëvizje Socialiste për Integrim nuk ka kandiduar dhe nuk kandidon askën i cili thot dhe pranon që ka patur probleme. Mund dalë njërës tjerë nese pa tjetër. Ne mbështesim zbatimin e këti ligji, për ne nuk ka asnjë rëndësi se kush është dhe i se i kujt parti është. Është i LSI-s, është i PT-s, është i PS-s, i çdo force politike. Ky është i standard i panegocueshëm për ne. Mendoni që është kosto për ju fakti që Zoti Selami pati këtë probleme, quani një zgjedhje gabuar? Nuk është kosto. Nuk është kosto. Pse zgjedhja e tij, ju mendoni që ishte një zgjedhje e durë në atë kohë dhe më pas? Nuk është kosto për arsye, sepse kosto është kur ti i kundërvijesh këtij procesi për arsye politike, kosto është kur je i njanshëm, pra kur e përkrah këtë proces për individ që takojnë partive tjera, por kthehesh në një mbroj të raste kur ti këto i ke brenda partisë tënde, kur qëndrimi yt është i drejtë, është i qartë, është transparent, është i menjëhershëm, nuk është kosto, përkundrazisht arritje. Në një intervistë televizive, Zoti Selami duket sikur ju ka atakuar. Ka deklaruar se në zgjedhjet lokale të 2015-s, Meta preferoi Vorën në vend të Vlorës. Pati disa deklarata që dukeshin hapur që kishte pak kënaqësi ndaj jush. Keni... Ma nuk më rezulton kështu në mesazhi fundit i ti pas vendimit KQZ-s është për besnikrit përjetshme ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dyti kam parë në gazeta se nuk kam ndjekur këtë emision. Kjo më duket si bejtë e Vlora Vora, sepse këtu nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. I vetmi person që ka kërkuar ose që më ka kërkuar mua të kandidoj për Vlorë ka qenë vetëm Zoti Selami. Dhe askush tjetër as nuk ka kërkuar dhe as nuk ka pranuar që Zoti Selami të jetë kandidat për Bashkinë e Vlorës. Pra nuk ka qenë çështje për shqyrtim asnjëherë Vlorë, por është se kërkesa e vetme Zotit. Ka qenë i vetmi që ka shprehur një kërkesë. Ndoshta ka parë në një ëndër që dikush i ka premtuar apo i ka kërkuar që të kandidoj për Vlorë përveç vetes tij. Ju po thoni që nuk keni patur në negociat për shumë me Zotin Rama për Vlorën si bashki e tjerë tjerë, jo? Sigurisht jo, sepse Zoti Rama është edhe kryedeputeti i Vlorës, dhe vetëm për Zotin Selami, por edhe për këdo tjetër, a i dhe kështë pa mundur të sikoj partisë socialiste që të të linte Vlorën. Në di që e ka shumë simpati për Zotin Selami dhe mund t'i besonte edhe Tiranën, por Vlorën nuk e besoj. Okej, një simpati e Zotit Rama, po kemi në këtë moment një deputet që është, le të quajmë kështu, viktim, një ndër viktimat e para të dekriminalizimit, mund të quajmë kështu? Dekriminalizimi po jep... Ne nuk mund të quajmë viktim, çdo deputet i cili mendon që ka një problem, duhet i të tërhequr që në momentin që u miratua ligji. Kështu që nuk mund të flasim për viktima. Ligji do të zbatohet, të janë qytetarë normal, në kuptimin që mund të kem pasur një problem, si pas drejtësisë, kjo nuk i pengon për të qenë qytetarë si gjithë të tjerët, por për shkak të ngjarjes që ka ndodhur në kuvend, është ndërmarrë kjo iniciativë, e cila duhet të respektuar nga të gjithë, askush nuk ka pse të ndihet viktim. Pyetja ime ishte kjo, që dhjetor 2015-s opozita inicion këtë proces të dekriminalizimit, si një kaos të saj. Duket se po merr sukseset e para, ideja e opozitës se ka nevojë për dekriminalizim në parlamentit, por që në dhjetor 2015-s u fol për 19 apo 20 deputet që duhet të jenë, unë e përdor gjithmonë thonjza, viktima pra të dekriminalizimit. Mendoni si kryetari i parlamentit që ka ende deputet të tjerë të cilët do të shohim kështu në përpara prokurorisë edhe KQZ-s? Këtë i di prokuroria, për mua edhe 140 po të jenë, duhet të ikin nga parlamenti, duhet vinë të tjerë. Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Pra nuk keni indicie të tjera nëse do të ketë deputet të tjerë apo jo? Ne respektojmë çdo vendim të autoriteteve kompetente.
Tuti Manjani tha që LSI-a dhe Partia Socialiste erdi në pushtet me Blushin dhe jo me PD-un. Pyetja nuk ka më të bëjë me PD-un sepse ju i përgjigjet, po ka të bëjë me Blushin. Çfarë mendoni për libra në Blushit? Ndaj që këj pronësim i Zotit Manjani nuk është politikisht korrekt, me dhe ta i ka shprehur mendimin e ti. Ne kemi ardhur në qeveri si koalicion PSLS-i dhe gjithë forcat e tjera politike. Përsa i takon forcës së re që ka kryer Zoti Blushi, kjo është një sfidë e tij. Unë besoj se ka qenë mundësia që Zoti Blushi si politikan me eksperiencë, po edhe i ri, dhe me kontribute të vionte jepte këto kontribute në kuadrin e Partisë Socialiste, por natyrisht kjo është një çështje e tij, kjo zgjedhje, dhe nuk mund të them diçka të veçantë. Natyrisht kryeshi forcës së re është një sfidë e madhe. Dhe ju e dini apo jo? E dini mirë se ç'do të thotë. E di. Ju shikon një lloj paralelizmi midis largimit tuaj nga Partia Socialiste në kohën kur ministri ishte Zoti Nano dhe largimit të Ben Blushit sot? Unë nuk duhet të bëj të heqë paralelen midis këtyre dy ngjarjeve që janë të zhvilluara në kohë të ndryshme, në rrethana të ndryshme, megjithatë të dyja nuk janë zhvillime, le të themi, pozitive në kuptimin dhe kemi nevojë për forca politike gjithnjë më demokratike dhe që janë në gjithë ta menaxhojnë demokracinë e brendshme në mënyrë pozitive. Ju nuk gjetët hapësirat në atë kohë brenda Partisë Socialiste dhe krijuat lëvizjen tuaj. Me sa duket kjo po ndodh edhe me kjo ndodhi edhe me Blushin, ose të paktën kështu e ka shpjeguar Blushi. Mendoni që Partia Socialiste, ajo parti që ju njihni, po humb gjithmonë më tepër nga demokracia e brendshme, Zoti Meta? Nuk dëshiroj të komentoj çështjet brendshme të Partisë Socialiste as forcave të tjera politike, por ne të gjithë duhet kujdesemi më shumë për demokracinë, duhet kujdesemi më shumë për zgjedhjet e lira, për 18 qershorit, po edhe brenda forcave tona politike. Njerëzit kanë nevojë për një GDP më të madhe, kanë nevojë për rritjen e të ardhurave, kanë nevojë për rritjen e pagave, kanë nevojë për rritjen e pensioneve, kanë nevojë edhe për vende pune, por megjithatë në këtë sistem njerëzit kanë nevojë edhe për të ndjerë sa mirë, dhe ajo që i bën të ndjerë sa mirë është i demokracisë shëndetshme. Mendoni që Blushi si parti politike pra Libra do jetë një kosto për të majtën koalicionin e majt, nëse ju do të jeni bashkë apo vetëm, sidoqoftë me Zotin Rama pavarësisht kësaj, a do jetë një kosto partia e Blushit? Nuk duhet të hyj në këto debate. Kalkulime elektorale. Dhe këto as kalkulime, as paragjykime. Kjo ka qenë një raport i tyre dhe është një zgjedhje e Zotit Blushi dhe kaq. Panorama e majtës 20 vjeçare të paktën që kemi patur parasysh në 20 vitet e fundit ka ndryshuar shumë apo jo, Zoti Meta? Shumë nga partitë e vogla thuajse nuk ekzistojnë më. Kur them të vogla, ish partia e Gjinushit, PDC-ja e Milos, të reja që dolën më pas, ajo e Koçit etj etj, po ashtu duken sikur janë pa z etj etj. Çfarë mendoni në një panoramë të përgjithshme për të majtën? Që të bëjmë një panoramë të përgjithshme, fakt nuk duhet të them që ka ndryshuar shumë panorama e të majtës në botë, ka ndryshuar shumë panorama e të majtës në Europë. Dhe duke qenë se unë për një kohë gjatë kam ndjekur gjithë evoluimin e të majtës europiane, që në fillim viteve 90, gjithmonë më kujtohet një thënie e Fabio Musit, një nga figurat kryesore të majtës italiane, në Kongresin e Firenzes, kur u bë, kur ishte Prodi kryeministër dhe u bë Partia Demokratike, një bashkim, le të themi, deri diku dhe paksi artificial i partive që ishin në qeverinë e Prodit, duke u humbur jo pak nga identiteti i mbarshëm i PDS-it. Dhe Fabio Musi duke u drejtu Dalemës dhe duke
i drejtuar Fasinos dhe drejtuesve të tjerë të partisë në atë kohë, u thotë që ju thotë e gati duke qarë, sepse ata e kishin nisur bashkë këtë punë që me rinin komuniste. Ju thotë po dilni kundër historisë. Se historia na ka mësuar që janë partitë ato që bëjnë qeveri. Ndërsa ju doni të bëni parti nga qeveria. Dhe kjo gjë nuk do të funksionoj. Dhe vërteta është kjo gjë praktikisht nuk ka funksionuar ashtu siç u menduan në atë kohë. Dhe për të kuptuar akoma më shumë situatën e të majtës, duhet të lexosh librin e Dalemës Evropa jo vetëm euro. Aty mund të kuptosh shumë mirë edhe pse fenomeni Trump pati mbështetje jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si një reagim ndaj problemeve që ka sjell globalizimi, përball avantazheve që ai ka sjell, po problemeve ku e majta nuk ka qenë në gjendje të luaj një rol thelbësor për të minimizuar pabarazinë. Kjo vlen edhe për të majtën tonë? Kjo padyshim që vlen edhe këtu, por në një panoramë përgjithshme situata e të majtës ka ndryshuar shumë në botë, ka ndryshuar shumë në Europë. Ajo është përballë sfidave për të rigjetur veten ose për kthyerë në një forcë gjithnjë e më të parëndësishme, sepse nuk u përgjigjet njerëzve dhe aspiratave tyre për drejtësi sociale. A ekziston mundësia, zotë Meta, që partitë e vogla të majta, ato që përmenda pak më parë, apo edhe të tjera, të shpërfillura deri tani, sidomos pas zgjedhjeve të 2008-s, ku kanë qenë në një llogore, kujtoj me ju, në grevën tuaj turisë, etj, etj, për shkak të sistemit, i cili duket sikur i ka dalë, i kanë nxjerrë edhe jashtë loje. Pra, ekziston mundësia që këto parti, me ju, apo edhe me librën brenda, të kryen një pol të ri për zgjedhjet e 2017-s, është një version që qarkullon. Ka ndonjë mundësi për këtë? Do ishit ju pjesë e një poli të tillë të smajtës, një të majtë tjetër? Ne sot e rrëzuam me konsensus një version, atë të i koalicioni me partinë demokratike, besë se keni kohën e pamjaftueshme për të shqirtuar gjithë këto versione, aqë më tepër që unë këtë gjë nuk mund të bëj në mënyrë individuale. Pra një dere hapur, në qëfë se do të qëndrojmë kështu, pra ta lëmë të hapur këtë si ide, nuk po e mbyllim në mënyrë kategorike. Po studio hapur, dere hapur, si okay. Duash që e emisionin. Zëti Meta, a e keni ndjekur debatin për trenin serb dhe a mendoni se ka rrezik për rikthimin e konflikteve në zonën tonë? Pa dyshim që ka mjaft rrezik. Ky është i rrezik që ka të bëjë marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë dhe u duk qartë që në insistimin e Serbisë për ekstradimin e zotit Haradinaj, që do të ishte një veprim destabilizues për rajonin, pasi zoti Haradinaj nuk është qytetari Serbisë, po qytetari Kosovës. Është i vend që njihet nga shumica vendeve në OKB, nga shumica vendeve Bashkimin Evropian, e vendeve të NATO-s, njihet nga vetë Franca. Dhe shpresojmë të ishte kulmi historia e trenit, pra të mos ketë një skenar tjetër më pas, dhe jo më kotë këto ngjarje ndodhi në pak ditë përpara inaugurimit të presidentit të ri dhe vendosjes në detyrë të administratës së re në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra synohet të shfrytëzohet një lloj vakumi dhe të aplikohet një lloj befasie, por padyshim që kjo është e papranueshme dhe nuk e kam menduar kurrë që leadershipi i Serbisë, pavarësisht nga rezervat që ne mund të kemi për shkak të skaluarës tyre me partinë radikale, mund të shkonte deri në iniciativa të tilla që për fat të mirë nuk shkuan deri në fund, falë dhe reagimit të qartë edhe të qeverisë Kosovës, reagimit të gjithashtu ndërkombëtar. Por jo vetëm raporti i Kosovës me Serbinë, mendoj situata në Maqedoni ende mbetet problematike dhe me potencial jo të vogël destabilizues,
pam zgjedhjet në Malzi dhe një projekt për eliminimin e ish-kryeministrit Gjukanovic që do ta destabilizonte këtë vend që përgatitet për tu antarësuar në NATO. Po pra situata në Bosnjë. Ballkan thuajse të ndezur, po jo. Patjetër që kemi Ballkan ndezur dhe le të shpresojmë që presidenti i ri i Shtetet Bashkuara të angazhohet për i stabilizim afatgjatë të edhe të këtij rajoni, natyrisht në bashkëpunim edhe me Bashkimin Evropian. Ndërkohë që ka analistë që thonë që është pikërisht Trumpi, zgjedhja e Trumpit që e frymëzon në një farë mënyrë Serbinë, Rusinë, një aleancë ndryshe nga ajo që e mësuar deri tani në kryet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pikërisht për këto ngjarje që kanë ndodhur në Serbi. Unë nuk e besoj këtë, këto janë media më shumë porositura, sikur si janë dhe mediat mendojnë në Amerikë, sepse kudo demokracia ka ka orientimin e saj. Presidenti Trump në drejtim politikës jashme duket që tenton disa risi. Por shumë thot NATO e panevojshme, është një deklaratë që ka shqetësuar. Unë nuk e shikoj ashtu, unë e shikoj pak ndryshe. Dhe do të doja të më lini të shpjegohesha pak. Një nga politikat më të mëdhenj të Shtetet Bashkuara në fushën politikës jashme është Kissingeri. Dhe kushdo që i ka ndjekur mendimet, vlerësimet e tij për politikën e jashme gjatë viteve të fundit, për shqetësimet kryesore me cila ndeshet dhe politika amerikane, edhe lidhjen e mesme, edhe në Ukrainë apo në Europë, dhe në nivel akoma më global, shikon se në disa çështje themelore ka një përputhje midis vijeve kryesore të politikës jashtme të Trumpit dhe disa nga konceptet kryesore geopolitike apo geostrategjike të Kissingerit. Pra, nuk shoh thjesht një politikë individuale apo spontane. Dhe në fund fare, besoj se gjithë jemi dakord që rreziku kryesor sot për gjithë botën e qytetëruar është terrorizmi islamik. Dhe këtë më mirë se kushdo e kanë provuar Shtetet Bashkuara me 11 shtatorin. Këtë më mirë se kushdo për fatkeq e provoi edhe Gjermania. Vetëm pak ditë më parë e ka provuar disa herë Franca, pra disa nga vendet më të rëndësishme të Evropës edhe të NATO-s, pa folur edhe për shumë vende të tjera. Dhe është e qartë që pa një bashkëpunim më të ngushtë të Shtetet Bashkuara me Rusinë dhe natyrisht me Bashkimin Evropian dhe të NATO-s me Rusinë, do të jetë shumë e vështirë për të mbyllur këto vatra konflikti, për të eliminuar bazat e terrorizmit islamik, dhe të mos harrojmë se janë këto konflikte të hapura dhe shkylloj terrorizmi bashkë me emigracionin të ardhur nga konfliktet e pamenaxhuara dhe të pamenduara mirë që ka sjell edhe këto probleme në Bashkimin Evropian, që ka sjell edhe Brexitin. Mos harrojmë se kur Kameruni mor iniciativën për të shpallur referendumin me kalkulime të tjera, pra i mendonte që Partia Liberale do të ishte në koalicion dhe ajo do ta vinte si kush që të mos bësh referendumi, fitoi më shumë se ç'duhej dhe u desh të bante premtimin, por atëherë Europa nuk ndeshe me këtë krizë të migratore që vinin emigrant pa numër të nga Lindja e Mesme e tjerë tjerë. Pra, e këm fjallën që nuk besoj se prezidenti i ri synon të bëj irrelevante NATO-n, për kërkon të avitalizohet. Dhe së dyti, do shta i ka natyrën që i thot gjirat më hapur, po fund fare gjithë e dinë edhe këtu dhe kudo gjive dhe NATO-s që ka qenë një kërkesë e përheshme vazhdueshme e Shteteve të Bashkuara në mënyrë të veçantë që çdo vend t'i përmbahet detyrimeve, angazhimeve që burojnë nga ndarësimi në NATO, përsa i takon në kontributit edhe financiar që duhet dhënë për aleancën. Pra, Shtetet Bashkuara kanë qenë insistuese në këtë drejtim për i kohë të gjatë. Natyrisht nuk ka dalë asnjëherë, ndoshta një president apo një autoritet më i lartë për ta thënë kaq më publikisht, por
ky është pra, prezidenti thonis, Trump dhe për këtë është votuar. Trump thotë panevojshme për shkak të mos funksionimit të mirë të saj. Kjo është dhe. Duket që sepse çdo gjë mund të shkputet nga konteksti dhe unë nuk është se kam qenë kaq shumë i vëmendshëm, por e ka thënë që NATO është e rëndësishme. Por ka kritikuar pse takon efikasitetin e saj në luftën kundër terrorizmit. Dhe islamik, po, po ngjarjeve në seri. Dhe me qenë se jemi këtu, nisëm me Trumpin, po e mbyllim me Trumpin zoti Meta, që është sigurisht një ngjarje për të gjithë botën, është një ngjarje për Shqipërinë, po e po, po është një ngjarje për Europën. Dhe nga njëra anë Trumpi me gjithçka përfaqëson, gjithçka ne dim, nga ana tjetër Europa duket që në këtë pikpyetje e madhe nëse Bashkimi Evropian do të vazhdojë të ekzistojë ashtu siç ne kemi njohur deri tani, duke patur parasysh radikalet të cilët po fitojnë dhe radikalet përgjithësi kanë si ide kryesore shprishjen, largimin nga BE-ja. Po përgatitemi për një rend të ri botror, për një Europë që nuk e njohim. Prapë kthehem tek Kissingeri, i cili kur fliste për Bashkimin Evropian së fundi, thoshte në mënyrë të qartë që Europa lindi si një vizion. Adenauer, De Gasperi, Schuman, shumë e radhë, që funksionoi për i kod gjatë, por nuk mund të jetë ma e që ishte në që ose funksionon si burokraci. Dhe mendoj që stili jo burokratik i presidentit ri të ndimoj dhe Bashkimin Evropian për të vitalizuar mëtej dhe po kështu të ndimoj Bashkimin Evropian të këti politik të jashme më solide, më të qartë, më thelbësore dhe kur kam parasysh të është që t'i kushtoj rëndësi më shumë konflikteve para se ato të ndodhin dhe jo mbasi ndodhin, sepse ne pam se si patëm pranverën arabe, e cila në Egjipt nuk solli më shumë demokraci, përkundërzi, mënyra se si këto kriza u menaxhuan, përfshirë dhe Libin, përfshirë dhe Sirin, përfshirë dhe Irakun, tregoj qartë që nuk ishte një strategji, tregoj qartë që nuk ishte disa prioritete, që politika e jashme bëjnë në funksion të reagimit në vëndet të përkatse, të opinionit publik për shkak të zgjedhjeve, dhe këto janë konflikte pambarim, të cilat mund sillen në Europë me 10 milion refugjat, nëse do të vazhdojë të jetë kjo situatë që është në Libi, si një port e hapur për gjithë vendet e Afrikës, që duan të ikin nga varfëria dhe nga mjerimi dhe do donin të ndanin në këto të mira që ka Evropa e Bashkuar sot. Kështu që padyshim që mendoj që jemi në një moment të ri, në një rivendosje të raporteve të reja në botë. Unë besoj dhe të shiroj shumë që të kemi një forcim të raporteve të mëtejshme të Shtetet Bashkuara me Evropën dhe Bashkimin Evropian, sepse kjo është shumë e rëndësishme për ne dhe për rajonin ton të Ballkanit, po është shumë e rëndësishme edhe për vetë Shtetet Bashkuar dhe për vetë Evropën në një nivel më global dhe në të botë kaq të madhe, ku ne shumë gjëra nuk i kemi në dorë dhe duhet jemi me këmbë tokë, ajo që na mbetet si detyrë kryesore është kujdesemi për vendin tonë dhe ikosisht kujdesim për marrëdhënie sa më të mirë me fëmijën tonë. Sepse kjo është jetike për stabilitetin tonë dhe për stabilitetin e rajonit tonë. Në këtë mënyrë ne faktorizohemi më shumë dhe në këtë mënyrë ne kemi mundësi të kemi më shumë avantazhe se sa disavantazhe nga ndryshimet që do ndodhin. Dhe me ta rrugë të mbarë për në Amerikë, shpresoj të vini me lajme të mira për gjithë ne, për shqiptarët, sigurisht forcën që drejtoni. Ju falenderoj. Faleminderit edhe nga ju dhe ju uroj edhe juve dhe gjithë rishikuesve dhe një vit sa më të mbarë që kanë si takimin e parë e patëm me ju përsëri. Kënaqësi edhe për mua, jeni i ftuar sigurisht çdo herë që publiku do të ketë nevojë. Faleminderit për disponibilitetin. Faleminderit që na ndoqët, të nderuar teleshikues, takimi i ardhshëm me studion e hapur është gjithmonë. Të martën që vjen. Natën e mirë.